Mjegulla ka përfshirë aksin rrugor Korçë-Pogradec para ditën e sotme. Me dendur ka qenë nga kryqëzimi i fshatit Lumalase deri tek kryqëzimi i fshatit Podgorie, aqsa lëvizja ka qenë e kufizuar edhe për shkak të dendësisë së mjegullës. Kjo ka bërë që patrullat e policisë të jenë të pranishme përgjatë këtij aksi, duke i kërkuar drejtuesve të mjeteve të ulin shpejtësinë dhe të mos kryejnë parakalime. Për të evituar aksidentet, ka pasur dy patrulla të policisë rrugore, njëra prej të cilave ishte në pjesën më të madhe të kohës në lëvizje. Mjegull ka pasur edhe në majtë të qafë thanës, si pas burimeve, ka qenë me dendur në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme. Falmasave të mara, qarkullimi mjeteve ka qenë normal dhe nuk janë regjistruar aksidente rrugore.